Evangelos Venizelos, lideri I Partisë Socialiste Greke PASOK, e cila është antare e koalicionit në pushtet, paralajmëroi se Greqia në qershor përsëri do të vendosë veto në hapjen e negociatave për antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Greqia është mbështetësi më I rëndësishëm dhe më I madh I perspektivës europiane të IRM-s, por sipas kornizës politike, institucionale, historike, kulturore europiane për pranimin e vendeve të reja antare, absolutisht është e domosdoshme të zgjidhen problemet ekzistuese para hapjes së negociatave për antarësim, deklaroi Venizelos. Ai tha se Greqia I pranon shërbimet e mira të ndërmjetësit Nimitz dhe është e gatshme të bisedojë në kuadër të marrëveshjes kohore midis dy vendeve. Për IRM-n Greqia është mike reale dhe realisht port për bashkimin Europian, shtoi Venizelos.